Mevlan Shaba është një ndër artistët më të mirë të muzikës shqiptare. Pa dyshim që ish konkurenti ka arritur të bëjë për vete shumë fansa me zërin e tij. Mevlani performon çdo natë thuajse në lokalin e tij të hapur në Durrës. Ai sigurisht këndon muzikë live dhe për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fansat e ti kanë mundësin për të atakuar nga afër, por personazhi i cili na ra në sy në Insta story-t e ti ka qenë Aristela. Mevlani ka dedikuar Aristelës një këngë dhe këngën e ka dedikuar dhe ka kënduar bashkë me të. Dhe Aristela e ka postuar në Instagramin e saj, duke u ndjerë shumë e lumtur që Mevlani i dedikon këngën Aristelës. Me sa duke dyshja kanë një raport shumë të mirë së bashku, por që ende nuk tregojnë raportin të vërtet të tyre, pasi ata shprehen se janë thjesht shok të mirë dhe asgjë më tepër.